Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik, po e fillojmë edicionin informativ të orës 22. I shefi i gjyqtarëve të Uleksit, Malcolm Simons, për më shumë se 3 orë ka prezantuar para deputetëve të Kosovës dëshmin e ti në lidhje me skandalet e misionit të BE-s për sundim të ligjit. Simons ka folur për ndikimet politike në procese gjyqësore, manipulimin e dëshmitarve, dorëzimin e dosjeve në Beograd e deri te puna e gjykatës speciale, për të cilën tha se nuk e ka synim drejtësin. Deputetët e Komisionit për Legislacion, por edhe të tjerë, patën një mori pyetjesh për ish-gjyqtarin britanik. Kronika sjell të përmbledhur raportimin e Simons para deputetëve. Ndikimet politike në proceset gjyqësore, manipulimin e dëshmitarve, dorëzimin e dosjeve në Beograd ishin vetëm disa nga temat që Simons i paraqiti në këtë mbledhje. E Oleksi priste të dënoheshin personat e akuzuar, kjo për ta përmbyllur me sukses misionin. Më thanë se duan të eliminojnë nga skena politike njerëz që i quanin peshqit të mdhenj. Unë kam qenë dëshmitar që shumë dosje u dërguan në Beograd, madje që përmbanin informacione konfidenciale të viktimave shqiptare në masakra të ndryshme në Kosovë. Pse Oleks nuk i solli serbët para drejtësisë? Shumë zyrtar në Oleks duan të mbushin gjepat e tyre me ardh, duan të pasurohen dhe kanë shumë pak interes për Kosovën dhe qytetarët e saj. Ata krenoheshin që Serbia e ka dënuar një person për krime lufte, pra 10 vjet punë me një të dënuar e miliona euro të shpenzuara. Malcolm Simons foli veçanarisht për rastin Drenica dhe Tleçka, që u gjykuan nga Uleksi në Kosovë, ku përmendi se kishte ofendime në baza racore ndaj shqiptarve. Në rastin Drenica kishte afera ndërmjet gjyqtarit Cielicki dhe Adamska, e cila u caktua në trupin gjykues. Ky rast konsiderohet tetë e rëndësishëm për dialogun Kosovë-Serbi. Rasti Kleçka ishte tjetër proces ku Uleks priste dënime, madje më thanë se nëse nuk ka dënime, atëherë vendet antare të BE-s nuk mund të arsyetojnë shpenzimet. Arsyet ishin kryekput politike. Në këtë rast nuk është dashur të shkohet as në gjykim, pasi nuk ka pasur prova. Shefat e Uleksit më kërkuan të emroj në trup gjykues gjyqtar që më herët nuk ishin liruar të pandehurit. Deputetët nga të gjitha partitë patën pyetje kërkuan sqarime nga Simonsi, sidomos për të kaluarën e tij dhe ndërlidhjen e këtyre skandaleve me punën e gjykatës speciale në Hagë. Simons u përgjigj se hetimet e Uleksit ndaj tij ishin pas akuzave dhe sinjalizimeve që i kishte dhënë për skandalet në këtë mision, duke e mohuar se ka pasur diçka të vërtetë. Ai komentoi edhe punën e gjykatës speciale në Hagë. Me gjithë knaqësinë do të pranoja të jem dëshmitar në gjykatën speciale nëse më kërkohet. Dorën e zemër gjykata speciale është gjykatë një etnike, e formuar për të ndërshkuar shqiptarët dhe ish ushtarët të UÇK-s, ku janë kriminalet e Serbisë, ku janë ata që kryen krime në Kosovë, dhe ka mira e mira vetë në Kosovë që janë viktima të mizurive që pësuan në atë konflikt dhe që nuk po shohin drejtësi. Nuk do doja të isha i pandehur në speciale, pasi atje jam i bindur se nuk ka drejtësi. Malcolm Simons edhe në këtë mbledhje ka kërkuar të iniciohet komision hetimor parlamentar për këto skandalet e Uleksit, duke shtuar se ka edhe tjerë zyrtarë të lartë që kanë shprehur gatishmëri të flasin publikisht për këto tema. Me njëherë pas raportimit të Malcolm Simons në Komisionin për Legislacion të Kuvendit të Kosovës, ka reaguar misioni e Uleksit në Kosovë duke i quajtur të pavërteta, të pamenduara dhe të pabazuara deklaratat e ti. Ndjekim reagimet. Të pavërteta, të pamenduara, të pabazuara dhe opinione personale i ka quajtur misioni e Uleksit në Kosovë deklaratat e ish kryetarit të gjyqtarëve të Uleksit Malcolm Simons dhënë sot në kuvendin e Kosovës. Në komunikat për medje, Uleks shprehet se këto deklaratat të Simons vinë nga pakënaqësia e tij pas disa procedurave juridike nga autoritetet e BE-s kundër tij. Në komunikat theksohet se edhe Simons ishte kryetar i gjyqtarëve të Uleksit dhe si i tillë ishte i përfshirë plotësisht në të gjitha aktivitetet gjyqësore duke përfshirë të gjitha parregullësit që i përmendi vetë Simons sot. Për parregullësit e pretenduara nga Simons, Uleks thot se në vitin 2017 u krijua një ekip hetimor i pavarur në Bruksel, mirëpo sipas Uleksit, Simons nuk kishte bashkëpunuar me atë ekip për t'i dhënë provat për keqpërdorime. Në komunikat listohen edhe arsyetimet e Uleksit për secilin rast që Simons foli sot në kuvend, përfshirë rastin Kleçka dhe Drenica.
Si pas reagimit të Oleksit, pretendimet e Simons për rastin Kleçka kundërshtohen nga realiteti, dërsa përbërje trupit gjykues në rastin Drenica 2, si pas këti reagimi, ishte e lichme. Në lidhje me pretendimet se Oleks u adërzoj dosjet e rasteve autoriteteve të prokurorisë serbe, në komunikat thuet se Oleks, kur nuk u ka dërzuar në një rast të krimeve të luftës autoriteteve të prokurorisë serbe, e asë nuk ka hequr dorë nga autoritetin mbi dosjet dhe rastet hetimore. Oleks thot që deklaratat e sotme të Simons kanë për qëllim të shërbejnë motiveve dhe interesave të fshehta, pasi që Simons ka imunitet dhe nuk mund të paditet për shfithje. Pas raportimit të Simons, ku përmendet edhe rasti Drenica, ka reaguar njëri nga personazhet që kishte vuajtur nga ky proces. Nexhat Demaku nga rasti Drenica thot se kundër Oleksi do të ankohet deri në Strasburg, duke u besuar plotësisht atyre që tha Simons se qëllimi ishte eliminimi i disa personave nga skena politike. Pas raportimit të ish shefit të gjyqtarëve të Oleksit Malcolm Simons para Komisionit për Legjislacion, ku tha se rasti Kleçka dhe Drenica ishin dy rastet për cilat ka pasur ndikime nga jashtë, ka reaguar edhe ish kryetari i komunës së Drenasit, njëherë ish i dënuari i grupit Drenica, Nexhat Demaku. Përmes raportimit edhe duke ditur rëndësinë e pozicionit tij edhe nga vjenaj, ai konfirmoi edhe njëherë se përmes këtyre proceseve të montuara politikisht, është bërë një shkelje flagrante e drejtave të njerëzit në Kosovë. Edhe në këtë rast, të drejtat e njerëzit, ne e dimë gjithë, vijnë përpara drejtave shtetërore dhe atyre kombëtare. Dhe fatkeqësisht, do thotë, pikërisht në emër të drejtësisë, është bërë një shkelje e tillë e drejtave elementare, siç ka ndodhur me rastin e grupit Drenica. Demaku përmendi edhe deklaratën tjetër të Simonsit lidhur me skandalet që lidhen edhe me gjykatën speciale, ku tha se institucionet tona duhet të merren me të, pasi sipas tij kjo gjykatë është e njëanshme dhe të akuzuarit atje po mbahen pa drejtësisht. Po besoj që me këtë deklaratë kjo e ka obligu parlamentin edhe institucionet tjera përgjegjëse, do të thotë që të vazhdojnë matutje, nëse dojmë i parapri, do të thotë ose thjesht një kërkesë drejt asaj që gjykata speciale thotë vërtet është formuar për një qëllim të mirë ose drejt, të paktën mbi bazën e cilës është thirr, edhe pse një gjykatë tillë të njëanshme personalisht nuk i besoj. Edhe mbani përshtypje edhe deklarata e zotit Simons se tha se unë gjykatë speciale tha i besoj po atësa, do t'i besoj një gjykatë të ngritur nga Rusia apo nga Irani. Nexhat Demaku po ashtu theksoj se do të vazhdoj të kërkoj drejtësi në gjykatën e Strasburgut për të gjitha shkeljet që u janë bërë, duke potencuar se deklarata sot me Simonsit do të shërbejë si dëshmi pozitive në rastin e tij dhe bashkëluftëtarëve të tij. Për raportimin e ish gjyqtarit e Oleksit, Malcolm Simons, kanë folur edhe avokatët kosovar, të cilët i konsiderojnë shumë të rëndësishme deklaratat e tij për krerët e UÇK-s. Avokati Skënder Musa thot se raportimi Simons mund të hedhë dritë në shumë çështje në lidhje me funksionimin dhe punën e Oleksit, ndërsa Tom Gashi ka thënë se ish pjestarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës mund të aftojnë Simonsi në cilësinë e dëshmitarit në gjykatën speciale. Avokati Skënder Musa thot se raportimi Simons mund të vërë në dritë shumë çështje në lidhje me funksionimin dhe punën e Oleksit në Kosovë. Dhe me gjitha ato skandalet që kemi parë dhe kemi lexuar, është me të vërtetë një gjendje shumë e rëndë dhe kjo mund të ndërlidhet edhe me mënyrën e themelimit të gjykatës speciale, sepse unë konsideroj që edhe në, për të themeluar gjykatat në sistemin e unmikut, por edhe gjykatat e Oleksit dhe gjykatën speciale, gjitha këto kanë mund të jenë edhe ndikim i ushtruar nga Serbia dhe Rusia. Ndërku avokati tjetër Tom Gashi ka thënë se raportimi ish gjyqtarit të Oleksit mund të shërbej avokatve të ish pjestarve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që të aftojnë Simons në cilësinë e dëshmitarit në gjykatën speciale. Mendoj se secili avokat që ka klient atje do duhet që të aftojnë në cilësinë e dëshmitarit të ish kryetarin e gjyqtarëve të Oleksit, që t'jap raport edhe në gjykatën speciale për padrejtësi që janë bërë dhe për shkeljet ligjore që kanë ndodhur në misionin e Oleksit të gjatë asaj periudhe kohore rreth 10 vjeçare sa kanë qenë këto. Misionin e Oleksit ne ende e kemi në Kosovë, por ka sigurisht që kompetenca jashtëzakonisht të zvogluara në raport me kompetencat fillestare që i ka.
Ish gjyqtari i Oleksit Malcolm Simons në vazhdimësi u ka bërë thirrje drejtuesve të institucioneve të Kosovës që t'ia mundsojnë raportimin në kuvend për skandalet e pretenduara në misionin e BE-s në Kosovë. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani në një konferencë për media në orët e mbrëmjes ka deklaruar se nga 6 mosra të testuara të ujit në komunën e Deçanit, në 2 prej tyre kanë gjetur koloni të dyshimta të baktereve. Megjithatë, shkaku i sakt i helmimit nuk është përcaktuar ende, pasi mbi 800 qytetarë të Deçanit kanë kërkuar ndihmë mjekësore pas dyshimeve se mund të jenë helmuar nga uji. Për këtë rast ka reaguar dhe presidenti Avjosa Osmani. Pas dyshimeve se mbi 800 persona janë helmuar në Deçan nga uji i pishëm, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani në një konferencë ka deklaruar se nga 6 mosra të testuara të ujit, në 2 prej tyre kanë gjetur koloni të dyshimta të bakterieve. Nga analizat bakteriologjike të marrë në atje, brenda 24 orëve të para, duke qenë se këto duhet të ruhen dhe kultivohen në laborator, në 2 mosra që janë marrë në Gramaçel dhe Glogjan, shfaqen disa kolonit të dyshimta në bakterie koliforme, për cilat nevojitet pastaj një hulumtim laboratorik për të pa mos ka ndë një infekcion gastrointestinal eventual. Megjithatë, sipas Ramadanit, testimet duhet të vazhdohen të bëhen në laborator dhe shkaku i sakt i këtij helmimi nuk është përcaktuar ende. Ndërkaq kryetari i Deçanit Bashkim Ramosa e gjatë ditës në një konferencë për media ka hedhur dyshime që një helmim i ujit ka mundur të bëhet qëllimshëm pasi që tha se është hera e dytë brenda një muaji që përsëritet e njëjta gjë. Masat që do merren ndaj sjellësit janë masa ligjore, janë masa në kuadër të kompetencave ligjore që shteti on funksionon. Dhe po ashtu do ketë edhe masa tepër e thuja ti me kompetencë e që janë të aspektit politik dhe administrativ, ku e ka një kohë të gjatë që është menu e që kompania e cila merret më i cilësi në tjetë kompani komunale për shkak të funksionimit dhe të mirë menaxhimit dhe të mirë funksionimit. Drejtori i QKMF-s në Deçan, Selmon Berisha, thot se gjendja shëndetësore të gjithë pacientëve që kanë kërkuar ndihmë është e mirë dhe se janë jashtë rrezikut për jetë. Gjendja për momentin është në kontroll dhe ekipi i mjekëve dhe i infermierëve është duke bërë punën e shkëlqyeshme. Ne kemi kapacitetet mjaftueshme që ta menaxhojmë këtë dhe jemi duke e menaxhuar siç duhet. E zëvëndës ministri a Ministrisë së Shëndetësisë Dafina Geqa Bunjaku tha se është lajmi mirë se të gjithë qytetarët e prekur nuk kanë pasur nevoj për hospitalizim dhe se ministria është duke e përcjellë me vëmendje situatën dhe bashkë me institucionet e tjera relevante do të vazhdoj monitorimin dhe hulumtimin e rastit. Lidhur me këtë situatë, ka reaguar edhe presidentja vendit Vjosa Osmani duke kërkuar hetim urgjent nga organet e drejtësisë. Pres nga të gjitha institucionet angazhim të mëtejmë e të plot në ofrimin e trajtimit adekuat shëndetësor për qytetarët e helmuar, si dhe zbardhjen e shkaqeve që kanë çuar në helmimin e qytetarëve. Një hetim nga organet e drejtësisë është i domosdoshëm dhe duhet të trajtohet me urgjencë, ka shkruar Osmani. Ministria e Shëndetësisë u bën thirrje qytetarëve që të vaksinohen pasi varianti i ri Delta mund të dominojë në Evropë në muajt e ardhshëm. Megjithatë, qytetarët kanë hezituar ta marrin vaksinën AstraZeneca, duke pritur vaksinën Pfizer. Pas lehtësimit të masave, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur që nga e mërkura të zgjatet orari për sallat të dasmave deri në orën 1 pas mesnatë, si dhe numri i të ftuarve në hapësira të mbyllura mund të jetë deri në 300 persona. Vaksinimi vetëm me llojin AstraZeneca bëri që javën e kaluar të binte interesimi i qytetarëve për t'u vaksinuar. Një gjë e tillë nuk u pret mirë nga qytetarët, për çdo gjë reagoi Ministria e Shëndetësisë, e cila njoftoi se nga kjo javë qytetarëve do t'u ofrohet mundësia për përzgjedhjen e vaksinës në konsultim me mjekun e ekipit të vaksinimit. Pavarësisht njoftimit të ministrisë, edhe të hënën vaksinimi u bë pa pasur mundësi të përzgjedhjes. AstraZeneca më dhan çatojmë, më dha çatojmë tha. Kur gjë tjetër. Jo, veç ato motrat në veti aty, a e kje dozën e para dytën, thashtë parën, AstraZeneca-n edhe kur gjë tjetër. Ndonë se institucionet po bëjnë thirrje për vaksinim, me gjithat ka qytetar që nuk po dëshirojnë të vaksinohen me asnjërin lloj të vaksinës. Smutë që jam, kur gjë jam, përse me marë, virusi ka kaluhe, shnash jam, vetë përse pa.
Por krahas vaksinimit në Kosovë vazhdon të ekzistoj rreziku për paraqitjen e rasteve të reja me variantin Delta. Ministria e Shëndetësisë në një postim në rrjetet sociale ka bërë të ditur se varianti Delta i COVID-19 mund të dominojë në Evropë, prandaj si pasaj është shumë e rëndësishme që të vaksinohen sa më shumë qytetarë sepse vetëm kështu mund të shmanget vala tjetër e COVID-19 në vjeshtë. RTK ka dërguar pyetje në adresë të Ministrisë për sasinë e vaksinave që ka Kosova në dispozicion, kontingentin e radhës të Pfizer si dhe variantin Delta, por të cilët nuk janë përgjigjur. Ndërkohë, kompania Pfizer sot i ka shkruar letër Odës së Mjekëve të Kosovës për ndryshimin e përbërjes farmaceutike të vaksinës, e cila ka efekt të shpejtë në trajtimin e disa sëmundjeve. Pfizer ka bërë të ditur se për shkak të alergjisë paraqitur te disa qytetarë pas vaksinimit, ka bërë që kompania të formulojë vaksinën pa laktozë. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, në 24 orët e fundit janë konfirmuar 5 raste të reja pozitive. Janë vaksinuar mbi 6360 persona, derisa nga fillimi në Kosovë janë vaksinuar afër 261.000 qytetarë. Shkues të nderuar, kaq për këtë edicion të lajmeve, takohemi sërish në edicionin e radhës. Miropafshim.